Si e sot, kështu e ki pas, më do shta një dit pak me angazhime dhe sa i adaptu kështu me pismare në fakt të ndin e për media, edhe vëmendjen që ki marrë kove të fundit. Në, jëmë, pas të pak a shumë, jam su të shku në për media të ndryshme në Kosovë, pashtu edhe në Shqipëri. Edhe, si po ndihesh në fakt kështu për arritjen tënde, po besoj mjaft i rinë moshë, je vetëm 9 vjeçar, edhe ke arritur që me atë super talentin tënd, me e kallëzu edhe anën tënde më të mirë, që din me bu më smirit për mes gitarës. Po, unë po ndihem shumë mirë, pasi edhe publiku ka, më ka vlerësuar mirë. Hajde për krejt ata që nuk e din se kush është Ledioni, të rgona pak sa vjeqarje, nga cili vend je, edhe... Ose hajde, për mësme nga të rgu njerë të heq kur gjo për vetën të ndë, po të apysim pak profesorin. Profesor është po besaj knatësi që me punu me një talent të ri, është vetëm 9 vjeqare dhe si është kjo përvoja jytë në përgjithsi me Ledionin? Gjithsesi është knatësi me punu me nëzons të talentum të gjushëm si Ledioni. Unë kam fillu punën në vitin 2019 në shkollën Beethoven në Prishtinë, dhe mas një kohë shumë të shkurt, mas 3-4 muaj, ka ardhë Ledioni është regjistru në atë shkollë, dhe si nëzons tjerë që i kemi ato orë të para, prezentimet e këta di, po Ledioni ka të regu vetën që në fillim, me njëherë ka të regu edhe ka përparu me hapa të dukshëm të mëdhej. Fatkeqësisht, mas 2 muaj mase që regjistru Ledioni, ndodhi pandemia në mars të vitit 2020 dhe detyrimisht u dashtë me kalu mësimin në platformën online. Po, Ledioni nuk e kishë shumë problemat pune dhe vazhdojmë me pëtë njëjtën tempo me punu edhe gjatë kohës e pandemis. Dhe pas 6 muaj ose 7 mas punës në gjatë pandemis, në 7 të vitit 2020, Ledioni veç murë pjesë në garën e parë ndërkomtare të një nivelli shumë të nalt në Transilvani të Rumanis, ku edhe e murë vendin e parë. Pas asaj normal, ajo ishtë vetëm një shtytje më tepër për me vazhdu punën Ledioni, edhe onë me Ledionin, edhe normal edhe prente Ledionit me te, edhe kështu vazhdu me marë pjesë edhe në gara tjera, në festivalet tjera, ku Ledioni tashma i kam bi 10 ose 12 qmime, nëse nuk a bëj, edhe të gjitha janë qmime të para dhe të dyta. Në fakt, një gjë e mirë që du të me e spigu edhe për gjitha ta cilët janë e bashkë me neve, desha që edhe ta rikujtoj që ne jemi edhe në rjetët sociali, jemi live në Facebook, në kanal 10 edhe në kanalin YouTube, por është e mirë kër kemi artist të rinjë të cilët me talentin e tyre në fakt e dëshmojnë atë punën edhe aftësin që kanë ata, edhe është mirë kër edhe mediat ja japin atë hapsirë, sepse Ledioni ju vetëm Kosovë edhe mediat shqiptare, në Shqipëri e kanë telefonua dhe keni mbajtë edhe kështu lidi direkte për me të rëgu për punën tonde. Janë në të rëgohë që sa vjetë po mirësh me gitarë? Unë mirëm me gitarë që nga vitit 2020, në janarë. Do të të vetëm një vit e ca muj që mirësh me gitarë edhe gjithë këto qmime? Po. Hajde i përmendim e të qmime, të rëgohë nga pak për këto 10 qmime të famshme ndërkomtare. Këtë vetë kam tuar 6 qmime dhe 2 qmime të publikët. Ato qmime që kam fëtuar këtë vetë janë në 3 mala, një për kategorin time dhe një për kategorin më të lartë, pastaj me shumë vjetë dhe pastaj në modin e... Në Tivat të modit të zi? Po, në Tivat të modit të zi, qmimin e pare kam fëtuar, në Ars Kosovë, e kam fituar qmimin e parë dhe 2 qmime të para në Transilvani, një për kategorin time dhe një për kategorin me 12 vjetë. Po besoj që... Po ashtu kam fituar edhe... Ka dhe tjera dhe të petë, hajde. Po ashtu kam fituar 2 qmime të publikut këtë vetë dhe vitin e kaluar kam fituar 2 qmime, një qmime të parë dhe një qmime të dytë në 3 madha dhe në 3 madha të Macedonisë
dhe kam fituar një çmim në Prevent të Bullgarisë, çmimin e dytë dhe në Transilvani të Rumanisë çmimin e parë. Do të thotë vetëm 9 vjeçare dhe gjithë këto çmime, po ndihesh mirë kur e merr edhe vlerësimin e publikut, po si janë reagimet e shokëve, shoqeve, por edhe familjes? Po besoj për krahin e ki më të madhe prej prindve. Po, për krahin më të madhe është nga prindrit e mi dhe vëllau. Edhe si vendosën, fakt më intereson me ditë që më hy në shkollën. Në cilën shkollë je, je përgjitore, edhe kush ke ai personi që insistoj mas shumë të që ti më hy në këtë fushë? Jam në shkollën Beethoven dhe mua thjesht më ka pëlqyer si instrument kitarja dhe unë jam regjistru atje që nga viti 2020. Unë për vete kam pasur qef të shkoj në kitarë, sepse më ka pëlqyer. Po ndonjë vegjël tjetër muzikore të pëlqen ose pretëm të ardhmen më marr edhe me ndonjë instrument tjetër apo dëshon me qendrën tjetër? Besoj se jo vetëm kitarë. Profesor, është ndjenjë mirë kur ndoshta dhe raporti mes vetë legionit prindërve dhe një profesori duhet tjetë kështu në fakti një anëshëm edhe të ketë vazhdimisht të keni komunikim me njëri tjetërin, e keni pas, po besoj këtë edhe ka qenë edhe me lidhje edhe me bashkëpunu? Faktikisht është rruga e vetme drejt suksesit. Formimi ati trekëndshit arsimtar në zënë prind. E kom cekë edhe dësa herë që nëse nuk formohet këtë trekëndsh, atër suksesi është shumë i vështirë, gati. Fatmirësisht e ledioni edhe prind të ledionit, e kemi një bashkëpunim shumë të mirë, edhe e kemi një atë trekëndshin të cilin e përmena shumë funksional. Edhe po besoj që kjo është edhe një prej arsyeve të cilat ne i kam pruvë të gjitha këtu suksese. Pa e mohu asnjëherë punën që e bojmë me ledionin, edhe punën që ledioni pastaj e bën në shtëpi përveç se asaj që e bojmë në shkollë. Je befasut një farë forme kur edhe ke vrejt gjithë të çmime që po vlerësohet puna e ledionit edhe ka qenë ndoshta interesant, sepse mjaft i rinë moshë, ose ka diçka ledioni mjaft veçantë që e bën të veçantë, unik prej studentave të tjerë? Befasia ka qenë fillim kur ledionin e kom pa që i ndëgjën të gjitha këshillat. Se natyrisht unë kam shumë nxans në Mitrovicë edhe në Prishtinë, por jo të gjithë ndëgjojnë të gjitha këshillat. Befasia e këndshme ka qenë kur e kom dëgju ledionin që po mi ndëgjën këshillat. Ndërsa soj përket çmimeve, nuk ka qenë shumë befasi se e kom ditë qëfar niveli e kam ri ledioni edhe prej përvojës në festivalin ndërkomtare, e kom ditë për afer se shku mundët me mri ledioni. E tash befasi, haloma e këndshme është se në dy gara kemi marë pjesë në kategorin e ledionit, se kategorizimet ndohen në bas të moshës, edhe ledioni ka marë pjesë në kategorin e vete edhe ka fitu çmim të parë, po e kemi testu edhe një kategori më të naltë, do me thonë që ishe përmeni ledionin në Transilvani, mujnë e kalumë, kemi marë pjesë me garë në derin 12 vjeqë, edhe ledioni edhe aty e ka marë vendin e parë. Do me thonë, kjo ka qenë, qysh me thonë, një befasi shumë e mirë për nejoj. Nërsa ajo në kategori në vete, vëq të e ditë më virtytet e ledionit, më nuk është befasi. Okej, mund dhe me përmend edhe, po mund dhe me përmend edhe njerë që ledionin mund dhe një edhe me gjithë edhe në rritë sociale, është edhe në Facebook, e menagjon po bësaj her paser edhe në nësaj, ku gjitha videot edhe pismarin e ti në intervjisat ndryshme, përmenda jo vetëm Kosovë, por edhe jashtë, në fakt edhe në Shqipëri, kam bajt intervjisa edhe për gjitha të performansat e ti që i ka pas edhe jashtë kufive shqiptar, po ledioni është mirë me na folë në këto momente edhe pak për reagimin tëndë kur e kuptove që e ke fitu edhe qmime në parë. Qa ke mëndu në ato momente, ose si ka qenë reagimet? Reagimi jam ka qenë që jam gëzu shumë. Ka mëndu që kur të rritëm, dhe të jenë pjese skenave të mëdhaja të muzikës. Do të të mëndojnë edhe për të ardhmen edhe je kështu i mbushur me plot motive dhe energji? Po reagimet e shokve, cilat kanë qenë ato komente të para që i ke martë, kanë përgëzu, po besoj në ati nuk ka pas atë të mesjush, sepse je dalu që edhe jemi me i mire. Po, asin nga shokët nuk ka duaj të kitarë, për të gjithën kam përgëzu që kam fituar qmimet e para dhe të dyta.
Edhe cili ka qenë ndoshta për ty çmimi pak më i mirë që i gëzu më shumë që ke marr, vlerësimet nga publiku? Më shëndet, ka dhe drejt, ka jam gëzu... Drejtën përdojmë na. Jam gëzu kërë kam fitu muaj në kalum në Transvarni të Rumanis për kategori me 12 veçar, që mi në parë. Hajde flasim tash pak këtë ditë e fundit me qka i duko marë, po punon edhe në projekta, po keni fillu shkollën, apo akuma njerë kështu? Po, kemi unë po më përgaditëm për PEJA International Guitar Festival në nëntor, nëntor, dhe në... Po përgatitëm për masterclass në Mitrovic. Edhe je i gatshëm, po besaj? Po, besaj që po. Profesor, të ndalim e tek një pjesë, sa është në përgjithësi, ose si po është pjesën e interesimit fëmijëve për instrumente muzikore, në këtë rast edhe me gitare? Instrumenti i gitarës është instrument shumë popullor në shkollat të muzikës, edhe në kurse private edhe në të gjitha. Edhe ka shumë interesim për gitare, por që fatkecësisht insistimi i të nëzënëzve pas taj, nëse nuk janë shumë këm gëllës, ose nuk kam përkrajet prindit, ose diçka të të nëgjashme, atëre vjen të ju zbej aji interesim. Ndërsa interesim edhe kam gëllësi edhe punë si ledioni edhe shok të ledioni që janë kështu matë të dalum, janë matë rallë, natërështë. Po që interesimi kështu në përgjësisht është i mirë. Po, vullneti i ledionit përshkan veç për rritet me këto qmimet, apo? Qysh po e vrej, po, sepse natyresht, tash edhe po vjen edhe t'ju rrit ledionit, t'ju rrit ledionit po vjen edhe t'ju rrit veprat, edhe interpretimi ledionit po bëhet pak ma i pjekun, pak ma i mirë, se cilën herë, edhe kështu që përveç që ka marë fjallë të mirë, a lavdata prej jurive të këtyre garave që i përmendi ledioni, unë e këmë bashkëpunim edhe me profesorët edhe gitarist qoftë Kosovës, qoftë jashtë Kosovës, edhe këmë marrë lavdata kështu personalisht për ledionin, që më ka ardhë mirë normal, se unë jëmë susi i ledionit, po që normal ja këmë transmitu edhe prindve të ledionit edhe ledionit. A dhonë për fond, me zi përpres, që me dëgju një pjesë, qëfar do sekuencë që ti dënë me ndonë me njeve, një vepër, cilën po me ndonë me realizu? Në duaj e ti dënë nga Mateo Carcassi. Êshtë të preferumi a ju të, apo ju? Të gjitha vepër më pëllqenjë, për këta e kam zhjetë. Person të, oke, hajde, na me zi përprese, me dëgju edhe me shriju kështu në maksimum. Gjënë shumë falimin dirit, ishte knatësi edhe ne të rojmë sa më shumë suksesit të në të ardhmen. Falim dirit. Edhe profesor, shumë falim dirit për kuën. Falim dirit juve për të të.